Çka saktësisht ndodhi dhe për çfarë kesh menaxhimi bëhet fjalë ose kesh përdorimi të pozitës zyrtare. Në vazhdim do të ndjekim një intervistë që kolegu im gazetar Ares Ademi e ka realizuar me asambleistin e lëvizjes vetëvendosje Arianet Beshirin. Dy versione lidhur me largimin nga pozita kryeshefit ekzekutiv të ndërmarrjes publike lokale Parking Prishtina të Liridon Restelicës janë duke u ballafaquar në mbrëmjen e sotme. Në njërën anë, përparim Rama, kryetari komunës, ka njoftuar se bordi i kësaj ndërmarrje e ka larguar nga detyra Restelicën, kurse i njëjti e ka publikuar një dokument që ditë më parë e ka dhënë vetë dorëheqjen nga kjo pozitë. Ne kemi tentuar të marrim detaje nga të dyja palët, por që nuk janë përgjigjur. Megjithatë, ne do të flasim tash me asambleistin e lëvizjes vetëvendosje këtu në Kuvendin Komunal të Prishtinës, Arianet Beqirin, i cili edhe ka qenë i zëshëm ndaj situatës që po mbretron kohën e fundit në Parkim Prishtina, duke përfshirë edhe kontratën e fundit lidhur me aplikacionin e Parkim Prishtinës. Zotë Beqiri, faleminderit shumë për kohën. Që keni parë lajmin e sotëm që i NPL Parkim Prishtina e ka karkuar Restelicën nga pozita? Jo, pra janë dy verzione. Njëri thot që e ka shkarkuar, tjetri thot që është dorëhequr. Këtu shihet që të dy janë dy njerëz me ego të madhe, se cili don me marrë merit ose me pas verzionin e ti. E mira është që të paktën Liridon Restelicës, do të Restelicës nuk është në pozitën e ti. Pse po them është e mira, për shkak se siç e thatë edhe ju, ne jemi duke përbol këto ditë me një tender të cilin Prishtina Parkingu ka thënë që e ka dhuru për 750.000 euro, ku në sharimin e tyre, që po neve sharim te skandaloz, është thënë që kompanisë në fjallë nuk është që do t'ja jepin 750.000 euro, por e kanë bë aksionare me 15% në ndërmarje. Kësë pari është gabimi për shkak se nuk mund të thua që kam hopë të ndërë për 750.000 euro dhe njëjtën kohë të thua që nuk do t'ja dhurojmë ato para. Dhe e dyta është vetëm një aksionar në ndërmarje publike dhe ato është Kuvendi Komunal. Pra, bërja e asoj kompanije aksionare në ndërmarjen publike dhe në Prishtina Parkingët është skandal në vete. Këto ne mirë prejzëm çdo reagim që është edhe ndaj kësoj kontrolate, pra ndaj përthejmi që është mirë që së pare aji nuk është në kryet të kësoj ndërmarje, dhe e dyta jemi duke pritur se kur do të anullohet këtë ndërë. Kemi parë dhe një reagim të nënkretarës e Komunës e Prishtinës, por dhe resa jam vetëm reagime në rrete sociale, ne nuk do të prononcojme për to, mirë po prejzim që konkretisht këtë ndërë për 750.000 euro të ndalohet. Dorëheqja, respektivisht shkarkimi, nuk është e gjitha çfarë duhet bërë në këtë situatë? Absolutisht jo, ne mendojmë që ndaj zotit Restelica duhet fillojnë edhe hetime, për shkak se sot ndërmarja publike, sot ndërmarja Prishtina Parking është duke zëvendësuar kompetencët e policisë në krye qytet. Ato janë në gjendje të ndojnë dënime, janë në gjendje ta bllokojnë veturën, janë në gjendje që ta marrin veturën nga hapësira ku e keni parkuar, dhe këto rrjedhimisht janë kompetencat e policisë e Kosovës. Pra ndaj me mos harrojme diçka tjetër që regulore me të cilën është publike, e cilë operon Prishtina Parkingu, nuk është regulore me të cilën këta punojnë. Pra është një regulore tjetër të cilën bëjnë këta të fshirë që ndonë se ne kemi kërkuar qasin e të, prapë se prapë nuk e kemi marë. Kjo është një raon. Tjetër është që mos harrojme që kryetari i komunës, zotëri Përparim Rama, në sens të kuvendit, ka thënë që nuk do të filloj zgjerimi i Prishtina Parkingu deri sa të bëhet rregulloria e re, deri sa të bëhet edhe publike rregulloria e re. Mos harrojmë që Prishtina Parkingu është duke vepruar njëjtë dhe është duke bërë zgjerimin e saj nëpër territorin e Prishtinës. Prandaj po them, shkarkimi i tij, respektivisht dorëheqja, cila do të qoftë, është hapi i parë. Hapi i dytë është anulimi i tenderit për 750.000 euro dhe meqenëse është anulim, meqenëse duhet të anulohet ai tender, atëherë do të fillohet edhe hetimet ndaj zotit Restelica. Po thuhet që është shkarkuar Liridon Restelica nga pozita kryeshefit të Prishtina Parking, a konsideroni që edhe komuna është duke luftuar manipulimin me pozita zyrtare, keq përdorimin e kësaj pozite, edhe pse keni kritikuar parinë e komunës Prishtinës, domethënë apo e lufton korrupsionin ose keq menaxhimin e ndërmarrjeve publike, edhe LDK-ja dhe PDK-ja në këtë rast që e udhëheqin Prishtinën? Po, që mos harrojmë, zoti Restelica ka qenë asamblist i PDK-s. Pasta i largon nga PDK-ja dhe fillon në fushat duke përkro Përparim Ramën. Po, vetëm një fotografi e kemi po të kanë dodhë për kryetarë komune, aso kohë me Restelicën. O është në zyre të Përparim Ramës, Restelica bashkë me Ramën.
Pra, ai publikisht e ka përkratë. Nga ajo që ne dim, është që zërti Reseliza ka bë edhe presion bi punëtore dhe Prishtinia Parkingut që të votohet për parim Roma, në, për shkak që nëse jo, i njëjti nuk fiton pra zërti Roma, ata du të shkarkohen nga puna. Si çfarë ka ndodhur këtu, brenda, ne nuk e dim. Mirë po që ka pasë për krajën e ti e ka pasë. Po ne mund të them që sot, ose kjo mund të duke që këta jenë duke luftuar krimin dhe korupcionin. Po mos harrojmë që ne jemi duke folur një, për ndërmarrje publike banesore 120 milion euro të nder. Jemi duke folur 750 mijë euro me qenë se është bëhe madhe. Jemi duke folur për qindra mijë euro të tjera, konsulencë, një 12 milion euro, një tjetër 400 mijë euro. Po këto jenë duke dhënë pare pa fund. Ne nuk e dim sa është duke luftuar krimin e korupcionin. Nga ajo që po e shohim ju, sepse... A është kë njëni për veprimeve luftimi krimit dhe korupcionit, shkarkimi i një personi që si pas njoftimit Romës e ka keshpërdorur pozitën, nuk e ka informu bordin për politikat e Prishtina Parkingu dhe të tjera? Unë mendoj që këtu është diçka tjetër. Unë mendoj që këtu zoti Roma dëshiron ta vendos dikon tjetër në pozitën e tij, dikon të tijin. Për shkak se mbasaj nuk e ka dëgjuar bordin, sepse bordi është i LDK-s, ose dy aksionarë në fakt atë, mirë po nuk e dim se çfarë do ndodh. Prapse prapë. Se keni këtë bindje? Po për shkak të po them edhe një, ko pa fund dyshime për afera korruptive ose për tendenca korruptive të cila zoti Roma është indiferent. Mos harrojmë ne kemi duke folur që në Prishtinë e kemi dërguar në krime ekonomike edhe punën e licencimit të taksimeve të ri në kryeqytet. Po për një ditë licencu 10 taksim. Dhe asnjë përgjigje nga komuna e Prishtinës. Mos harrojmë ne kemi kërkuar edhe përgjigje pse si LDK i ka renovuar zyrat e tyre. As aty s'ka pas asnjë përgjigje nga komuna e Prishtinës. Unë mendoj që këta janë duke provuar ta bëjnë ti vendosin njerëzit e tyre. Sërish, qofsha i gabuar, sepse nuk ja du të keqë në komunës të Prishtinës, por gaje që kemi po deri tash në krytë nga udheqja e komunës të Prishtinës, nuk besoj që do të kjetë diçka të mirë. Edhe në nënkryetarja e komunës, Zotin Asagjiu, ka kërku që me u anullu kë tender, kjo kontrat, pas dokumentit që e ka marrë. Që shë konsideroni këtë deklaratë, Dënje? Po, onë, sigurisht, po them që gjdo veprim drejt kësoj është i mirë pritur. No? Edhe komunikata e nënkryetares, edhe shkarkimi së drejtë tip, po ne vjen të mirë pritet përderisa nuk është ai njeriu aty. Po kjo është vetëm njëra anë medaljes, po themi që është edhe tjetra anulimi dhe respektivisht edhe nisja e hetimit ndaj tij. Mos harrojmë që momentin e parë që kur është shfaqur ky tender, reagimin më të fuqishëm e ka bërë lëvizja vendosje në komunën e Prishtinës. A është meriteve të vendosjes, presioni, krejt ato akuzat që ai keni bërë deri te kjo situatë sotme? Po, shko, ne nuk dëshirojmë të krekosim të themi që merita janë tonë apo jo. Prapë po them që është shumë mirë që nuk është ai person aty dhe pastaj çfarë do të vazhdohet pëtutje mbetet organeve të tjera. Prapë po them që e madhe është bën nga ona jonë. Shumë mirë që është marrë parasysh edhe nga organet e tjera. Urojmë që edhe reagimet e tjera, mos harrojmë që vendosja në komunën e Prishtinës nuk e bën kritikën vetëm për hir të kritikës. Ne nuk jemi duke bërë opozitë ndaj zotit Roma vetëm pse jemi në opozitë. Ne kemi tentuar të jemi parimor deri në pikë të fundit, por nuk mund të mbyllim syrin ndaj këtyre tenderave të mëdha të cilat nuk ka asnjë arsye që jeva. Siguraj për konsulencë, sigur kjo për një aplikacion 750 mijë euro, duke A keni version për aplikacionin? Qysh kam ujtë më bo me ma pak para, me një shpenzimat vogël? A ka metoda që mos me u shpenzu 750 mijë euro tek një aplikacion që mund tjetë edhe i thjeshtë? Thuhet që kompania që ka fitu aplikacionin, në fakt, ka marrë dhe një tender më herët, në vitin 2021, nëntor të vitit 2021, ku është 150 mijë euro, dhe pastaj prapë 750 mijë euro, Thuaj që kompania është hapur 18 muaj më herë pas ta merr këtë aplikacion, që më vendosën shumë pikë pyetje për mënyrën dhe produktet që mund t'i nxjerrë ajo kompani. Gjithsesi, nga ajo që ne dim, është që Kosova sot për sot një prej eksportëve më të mëdha që e ka është pikërisht në fushën e ICT-s, në fushën e programimit dhe zhvillimit të aplikacioneve. Mund të themi që me disa talente të cilat janë të shumta në Kosovë, kjo aplikacion mund të krijojë shumë lehtë. Nga ajo që kam dëgjuar, sepse nuk është që kemi shkuar të pyesim kon, po nga ata që janë vetë deklaruar, që janë të fushës, pra, thuhet se kishte mund të kushtonte shumë më lirë.